Shkuzitja ose ish lagja industriale e Durrësit është një ndër zonat me më pak vëmendje investime nga pushtetit vendor në Durrës. Mjaftojnë pak rreshje dhe një pjesë e Shkuzitit pushtohet nga përmbytjet, ndërkohë që lagja nuk ka normale. Shikoni pas me, janë disa të moshuara, janë banorët e zonës, është një zonë, ish zona industriale e Durrësit, zona e Shkuzitit dhe pikërisht këto banorë kanë prej vitesh që i kërkojnë bashkisë Durrësit dhe institucioneve tjera që të bëjnë diçka. Mbeturina dhe plerat kanë mbushur rrugicat e lagjeve. Më rënduar është zona pranë rotondos, ku qindra banorë jetojnë çdo ditë me frikën e përmbytjeve, ku ujërat e zeza pushtojnë katet e para të pallateve. Kam 7 vjet tu, këshu, vetëm këshu ka ngelë kja. Ska, asnjë zvjen me vunë në Durrës. Ska, ka arë në erë bashkia këtu? Ka arë vem ku vim votët. Por shikoj që ka dhe ujrat zeza dhe mbeturinat. Ka shumë kjo pak të bënja 2 vjetë, 3 vjetë kjo punë kjo këtu. Asiherë s'ka në hyrë ndërhyrë këtu dhe këtu ka qenë. Këto i mletje, këtu mbushet plot. Unë banoj ka dytë, edhi si mbushet plot. Me hyrë me qizme këtu mre shpi. Kullimi i ujrave të zeza nuk funksionon si që duhet. Kështu që mbushet gjithmonë bilesi shkon dhe kateve të para ujë brënda. Kemi 3 vjetë që njëve pëmbytemi në ujë. Katet e para janë nga 1 metrë ujë mërena. Kemi bërë kërkesa, kemi bërë motivacion, si dhe me shkres, të frimoson nga gjithë apartament, nga 16 familje, asë një masë në kushmërë. Për një e shi kalemajti marëm këtu në dzerë, ke i krejmë për në shkollë njerë kalemajti. Neve, ja e shikon vetë, të thashë ndeni në qizme. Lene që mushena, pisleku i banjove në futët shpi. Mitë në hangrë sytë, kena frikë me dalë nga mitë që në dalë nga depozita. Pisleku i madhë, ujë deri këtu, që në të rinë pashku në punë, vajzët pashku në shkollë, në haltë madhë jenë, zdi ku të qajë. Unë jam e smundje me azëm, me alergji, me një fëmi para pregjik që kam të gocës. Të goca është mbushur katet e para me ujë, komplet plaçkat janë prishur, kemi i vajtu, kemi kërkuar ndihmë. Por se i kam bajtur premtimet për këtë lagje të Durrësit bashkia? Shifë e shkru, shikar e zutë gjitha. Asi gjo, dhe të një asi gjo s'ka përgjitha. Vëjdur, sepse nuk jetohet, nuk të lloj forme, nuk jetohet. Na vinë, kemi vajtu dhe në bashki, kemi lajmëruar e kështu e i qëja. Shto peli që dojë bëshit kryetarit bashki? Të vitë në reguloj se s'kan nga në ndjerën dhe të vdesën. Dhe të vdesën në ndjerën në kurizë, s'na vjen njeri fare. Po jam e smur, po që të bëj. Në Shkuzit janë të pak të 1000 banor që kërcënon nga përmbytje të sa herë ka rreshje.